Duket se nuk ishte shumë surpriza, ishte parashikuar që Franca nuk do të falte kësaj herë. Madje që ka treguar Franca në fushën e lojës, është një ekip që duket sikur të jep mundësinë ta sulmosh, qoftë edhe ta mundesh, por asnjë ekip përveç Tunizis, në momentet kur Franca e kishte arritur kualifikimin, arriti të marrë një fitore. Dje ndeshja kishte dy anë, nisi e shpejt për Francën, shënoi një gol me një gabim në mbrojtjen e Marokut, më pas gjithçka ishte nën kontrollin e Marokut. Një ekip i cili për herë të parë në këtë botror u gjen në dizavantazh, ku psoi le të themi edhe golin e parë, për mos të harruar një autogol që shënoi në portën e saj kundër në ndeshjen kundër Kanadas. Pra për herë të parë Maroku vinte në një ndeshje, pra në 5 minutat e para psoi golin e parë në këtë botror, ndeshja ishte në dizavantazh dhe u imponua lojës për ta barazuar apo le të themi edhe për ta përmbysur. Shanset i pati, jo më pak shanse pati edhe Franca në pjesën e parë, ku goditi edhe shtyllën, por ndeshja, apo le të themi, ekipi francez jo më kot është ka lojtarët më të mirë në qarkullim për momentin. Dhe këtë tregoi edhe mbrëm, ku në pjesën më të madhe të lojës ja la, le të themi, topin edhe iniciativën Marokut, por në fund fare mori atë që ishte më e vlefshme, kualifikimin në finale. Bëhet ekipi i tretë në botë që kualifikohet dy herë radhazi dhe shkon dy herë në finale dhe nëse do e fitojë do bëhet ekipi i tretë po prap pas Italisë e Brazilit që kanë fituar dy herë radhazi. Jo më kot Franca ka qenë pjesëmarrëse në 4 nga 7 finalet e fundit. Pra ka një brez le të themi që nga koha e Zidanit e deri më sot që janë lojtar me shumë cilësi. Pjesa më e madhe e tyre janë me, do të thënë janë të naturalizuar si francez, por janë me origjinë afrikane, por kjo nuk do të thotë më tashmë, pasi e dim që futbolli tashmë është bërë ka shumë lojtarë të cilët mund të jenë me origjinë nga njëri vend, por përfaqësojnë në vendin tjetër. Unë mendoj që Franca është sërish ekipi për të mundur në këtë finale, pavarësisht. Do të jetë Benzema në finale? Do të jetë në shkallët e stadiumit për ta ndjekur. Kishte marrë edhe leje nga ekipi i Realit Madridit që të mund të ndjekë ekipin e tij të domethënë përfaqësuesen e tij. Ishte fat i keq për të se pasi fitoi topin e ardh nuk mundi dot domethënë të ishte pjesë e ekipit kombëtar për një dëmtim, por edhe sulmuesi që e zëvendësoi, le të them, më i vjetri në 25-shën e Francës, Oliver Giroud nuk ka zgënjur këtë botror, ka shënuar 4 gola. Po ashtu edhe ylli i tyre, Kylian Mbappé, është ai që bën diferencën në këtë botror. Domethënë në çdo ndeshje kur ai prek topin, e gjithë skuadra kundërshtare dridhet.